Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë thotë se ka pranuar mesazhin e qytetarëve dhe e dëgjoi mendimin e tyre. Kandidatja për deputete në zonën e 6 zgjedhore nga radha e LSDM-s, Ema Neshkovska, tha se ne i pranojmë gabimet e së kaluarës dhe nuk e përjashtojmë veten nga përgjegjësia për to. Vodenovite od kampanjata, që prodolzhime da bideme blisku do gragjanite i da ja barame poddrshkata od site što veruvaat vo konceptot za evropska jednina i site progresivni demokratski sili vo državata. Gjatë ditëve të fushatës do të vazhdojmë të jemi pranë qytetarëve dhe të kërkojmë mbështetjen e të gjitha tyre që besojnë në konceptin e një të ardhme europiane dhe të gjitha forcave demokratike, progresive në vend. Ju inkurajoj dhe ju ftoj që më datë 8 majt dilni masivisht në raundin e dytë parlamentar dhe të zgjedhjeve presidenciale me mbështetjen e numrit 1. Më 8 maj rezultati fillon nga zero dhe çdo vot për LSDM-n dhe koalicionin për të ardhmen europiane do të thotë parandalim i një qeverisje autoritare dhe një regjimi të ri të fort. Ne nuk heqim dorë nga ardhmja e Maqedonisë. LSDM ishte, është dhe do të jetë shtylla e sigurisë së shtetit, ta kandidatja për deputete në zonën e 6 zgjedhore nga radhat e LSDM-s, Ema Neshkovska.